أينما كنا. Ka bo që emri pejgamberit përmendet bashkë
أشهد أن لا إله إلا الله كذا أشهد أن محمد رسول الله نزعم فضل الله ورفعنا لك الذكر تاكي من جريد تاكي من جريد نظام إيمان كتو إطارة متباسطو جوكسي الله أشهدت من جريد إيمان أشهدت من جديد الجنة Prandaj, sa ma shumë që njeriu e paston zemrën e tij, çaq ma shumë e lartë e lehtëson kurrizin e tij prej gjunave dhe çaq ma shumë ngritet e emri i tij, të ankjeta. Dhe ndikimi është reciprok. Ndikimi është reciprok. Emri i tij do ngritet në çaq sa kime konë zemrë gjamë. Dhe gjunahet e tua do të largohen prej teje, aq sa do ta pastroj zemrën tënde. Këto nimetet, të cilat Allahu subhanahu wa taala ja ka dhënë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, siç thash, thonë dietar, vlejnë për secilin i cili do ta merr këtë punë. Sa Allahu ja ka dhënë këto nimete pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se e ka zgjedhur të jetë pejgamberi i tij, që të jetë pejgamberi i tij. Pasaj dhe të Allah, mësë të anë e mëtaj. Fe inë ma alë usri, jusra. Mas vështëcis vjen lehtësi. Mas vështëcis vjen... Mas vështëcis vjen lehtësi. Inë ma alë usri, jusra e përseri. Mas vështëcis vjen lehtësi. Këtu është një regu i Kuranit. Se fjala vështirësi është përmend në formën e shquar, ndërsa lehtësi është përmend në formën e pashquar. Kur përsëritet fjala e shquar, është një. Kur përsëritet fjala e pashquar është dy. Po kjo është një meselë që pa të me gjuhën dhe me zdu t'ju lodhin e kësë meselë. Vetëm se, nëse i lexojmë tefsire të Kuranit, ka dy lehtësime dhe një vështirësi. Pra ndër ka thënë Allah në Abbasit, së mundët një vështërësi një fitur dy lehtësime. Inë në alë usri, jusra, me vështërësim, që është në formën e shqua, vjen lehtësim. Thotë, inë në alë usri, jusra, me vështërësim, vjen lehtësim. Të dihet një përnet të fjallë, mi po njëna është shqua, njëna është e pashqua. Kur përsëritet aja e shqua, është një. Së me përtham për qemur Erdë Muhammedi dhe i dha selam Muhammedit, është një person. Ama për t'ja bëj Erdë një njerë dhe nderova një njerë, të bëhën ti, pra ndaj ka thonë atë dhe bërë, të është një person, së me se me përthore, kur e lezeshe, që ishë mundet me konë një vështërësi, një vështërësi, një vështërësi, një vështërësi, një vështërësi, një vështërësi, Po kjo në aspektin gjusor për me përndek a thama bledhë në pasi, vështirësia është rëthume me lehtësime të Zotit. Qofsh pa mërë të parasish pa problemi, a ki dhe një borç, a ki dhe një gajra, a ki dhe një problem, a ki dhe një telash, a ki dhe një, në vëndë dhe një halë të madhë, ta dish se qaj habi e ka në fund. Nuk është fundi në njësë. Që e të lashe këtë, që e problemi këtë, që e sprova jote, që e fatkecije, që e borqë këtë, që e në thonë problemi me cilën ti balafaqohësh, e ka një fund dhe pas asaj gjithë se si ka marrë lehtësi. Pra te mos u mërziti do të Allah së marrë të në mërë e zemë rrasë. Mos u mërziti, sa Allah u ti të ka thonë shumë mira, li e këfirë Allah mu edhe në shëfatin, që e mbajtë në mëllinë për shëfatin, kur do të shkojnë njerëzit e thonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për me bo shëfatin me ndërmjetësu të Allahu dhe figurë llogaria, ka një thonë Muhammedin dhe thonë, ti je ai njeri të cilit Allahu ja ka thonë gjunahet që i ka bo dhe gjunahet të cilit do t'i bëjnë tarë. Sa Allahu qishu në dënjoj ka të zunë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam se gabimet që i ka bo të halume dhe gabimet që mund t'i bëjnë tarë, Allahu ja ka thonë. I vetë një njerë të cilit Allahu i ka thonë, inna fatahna leke fatha mubina li yakfir Allahu ma taqaddama leke ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar sot Allahu ne ta kemi dhuru çmirimin e madh për hudejien po vatfjale marrëveshjen e hudejis
Në mënyrë që Allahu të t'i fale gabime që i kipon të kalumen dhe që t'i bëjë shqiptarën, të falë të e kërë. Pra dhe për nësatë nuk a falë gjithë natë në namaz natë, që është gjatë, dhe nësa ju ka anë të kantë, i ka thënë Aisha radiallahu anha, o i dërguar e Allah, Allahu t'i ka falë gjunahën që i kipon të kalumen, se qire, pe i në bërë të Zotit, ka mundësi, si pas besimit e misionetit, me bo gabime të vogla, ka mundësi, pe i në bërë të Zotit, gabime të mëja zbanjë, dhe gabime që ka të bëjnë me shpamje zbanjë si gabime. Mi po të një gabim të vështë, kërë që rastë e përqenon për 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 ka desh një folë për islam, ative kureshitve, ative zotnive, të mdhej të cilët janë konë në autoritet. Edhe vjen një verbër për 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 do një folë atë dhe tjerë, jo këti. E la do dhe që konë, abe se më të vëllë, e në gjatë e mëllë ama, u ama një drike në abe e mëllë zekë. Kojë diti, se të shpa ajë dhe vranë në islami, që ti me vrapu ma zëtë e njerëzve për të cilët ti me tonë se janë autoritativ. Si dhe qoftë, kër i ka thonë e shana dhe Allah, ma nëjë dhe luri Allah, ti shumë për falësh, që të natë, në mazmatë. Allah ti ka falë që natë, që i kipon të kalume dhe që të bëjë që të tërë. I thotë me mësan, ka tërë, pa ma se falë në Allah. Masi Allah mu pas ka thonë thotë mirë, pëse mësë me falë në dhe Allah, subhanë në më të. Pastaj në basë sa, i thotë Allah o sanë fejnë i dhe fërraktë, fejnë i dhe fërraktë, fanë sa mëse e përmendë, mëse e në mushlonë Muhammedin a.s. Se Allah o të adonë të shumë mira, dhe vështërësi të cilë atë një përjetën, kanë një furë, kanë orë të cimi mësë asaj. Mëse e thotë Allah o sanë fejnë i dhe fërraktë, fanë sa kur të kryshë një punë, përveshë i krahët për punën tjetër. Do me thamë për shak punë, për punë të mira. Kër ta krysh në mazin, mështu i tash ma punë, nuk mundesh me marë pushim për e besimit. Mësë me besu, mësë më farë, mësë ma gjedu. Nuk ka në fejnësë. Nuk ka. Duhet vazhdimisht i e 24 orë, në hëndë dush me ka një bitë ma balës. Ta është ne përfëndim Ramazan, unë i shumë të incizime si fyri i fundit, si fyri i fundit, ta vje i fundit. Edhe Ramazan i fundit, ja vërdo. Për jam verit se Ramazan karabin e ka farë, ose namazin e natës, nuk i ka botatë, njëk e ka farë, si Ramazan si jashtë Ramazan i gjithë dhe. Pra dhe namazin e natës, bejtët namazin e natës. Agjerimi i të hanë nësë dhe tentës, betër prej sunet, normal, ka të alimë që Ramazani është farsë. Mi po agjerimi nuk përfumbar. Ka thonë për ambele se Ramazani e sene, kush i agjeron 3 ditët e barë të mujit, atë janë dita 13, 14 dhe 15 të së cilit mujit për nërë. Allahu jashnosh mlefi, zidin, smungjit e zemrë të ishtë nështë Allahu. 3 ditë prej qdo mujit, sunet është një agjeru. Mundësisht, nuk është pa tjetër 3-4-5-9, po kjo është me e mija. Mesi, në agjeru ti 3 ditë në file, pisi cëllit mujit, mundësisht 3-4-5-9 të mujive mënor, jo të mujive tjelor, ata logaritën si kur në agjeru krejt mujit. Se Allahu një ditë ka shpërblem 10 fish, që i këtë i ka përmendur në Kur'an, Allah i mandon, edhe për jambele se Allah i mandon. Agjerimi vazhdon, sifiri vazhdon, namazi vazhdon, sadakaja vazhdon, par sadakaja vëtër në Ramazan. Përndet djetar, thonë në gjithabim, krejt musliman mu mobilizu me donë sadakatës në Ramazan. Sa të varëforit, dur me angërë dhe jashtë Ramazanet. Ata dhe mu veshë dhe jashtë Ramazanet. Ata dhe mu veshë dhe dinit edhe dhe sa të vjesë dhe pranderë. Sadakaja vazhdanë, nuk është dhe sadakat e fiti, që jetë të Ramazan. Krejt vazhdanë, krejt punë të mira vazhdanë, dhe nuk kje ko, nuk kje ko, për ne marë pushim për këmë dhe këmë. Tregojnë për djetarën e Mahë Abdelazizi, për Bas, Rahimahullahu Teala, që ka qenë muftia i Arabisë Saudite, për para këti muftisë aktuarë që është. A e ka të mundë si zyrtar, ka qenë mufti, i mbretnisë të Arabisë Saudite. Asë një herë nuk ka ma një ditë pushim. Asë një herë.
dietarët e gjenerata dhe të parat të muslimane. Thot Ibn Recep, është një dietarë që gjurë Ibn Recep, është në zansi Ibn Qajim të Tërzijës. Thot muslimant e dëvoqë të gjenerata dhe të parat të muslimane. Sa e themi të gjenerata dhe të parat të muslimane? Se ma muslimane e po. Për janë sënë ka thonë fejru në nasi, këtë një fëmëllëdhin e lunëm, fëmëllëdhin e lunëm. Njerëzit më të një janë të shekullë të tim, pasaj të gjemi pas, tre gjeneratët e muslimanë janë gjeneratët e arë. Këta muslimanë e kanë konsideru mare, turpë, nëse sot nuk je me punë ma përpara, me punë të mira, se sa që ke qenë tje. Për ti të rinë dhejë. Nëse sot, une nuk kam ma diqa plus pre punë dhe të mira, në krasime të tjeshme, në bërë, ata në konsideru marë. Jo në marë pushim, s'ka pushim. Për punë mira në ka pushim, dhe i sa, ta ta bëjnë Allah, subhanën në vëtërë, nuk ka pushim. Dhe me ketë duhet me jetu. A ketë ka mundësi me vazhdu vetëm nëse e kemi në zemër i bëtetë. Nëse e kemi në shpin, shumë rëndësisht me e bajtë. Pra ndaj ne duhet me u mundu që këto i bëtetë, në mazë i magjerimin të knallë që mi me tonë. Në të kemi koqë me dine, dhe ke duhet me mundu që punë të obligime të cilat i për, për që në studenti, punën e mësimi, punëtoria, punën e vetë, zanatin e vetë. Duhet të i bëjmë që të i përjetem qysh, si kur kur shkon dhe të kohësh me shokët. Edhe të hecë mua beti me tira, e kipa. Ulesh, ka gënë 4-5 orë të nuk e merë veshtë. Shumë shpejtë. Ku knallë që të i punë mua beti, ka përcenjë 5 sahatë. A namaz, 5 dakika me nejtë, 5 dakika namaz, në nëndonë sikleti madhë. Pse? Se s'kemi arritë mu knaqë me këto i baletë. A, koha e lirë, mos angazhimi, me punë të mira, është smunje. Njeri i cili ditë rritë, të me thonë pakur gjonheqë. Asë punë të njërë, së falat dhe në cupi, unë e urlejë atë njerë i cili rrikotë. Nuk e pa nasë një punë, asë të njësë, asë të kjerët. Njëri i cili rri kotë, pa kur një qëfar punë, në do të dojë mos nefësi i ti do të angazhoj në punë të qia. Pa dhe regulli, që me konë të jetat e rezitam, nefësi, nëse se angazhoj në punë të mirë, ka me të angazhoj nefësi në punë të keqë. Dhe për këtë ka shumë shembe, nefësi, nëse nuk angazhoj në punë mirë, në vanë ka, ka me të angazhën më dhe. Shqipu që e më do të janë tjeve. Feleve dhe Feliku më lëllinë më dhërë kitabit. Kitabë Allah në vëra dhe vëri hinë kërë në hëllë në alëmë. Tëtë Allah u përrejtë jahudit në surën të kërë. Ja këthin shpinën për nga mërë të allatë dhe birë të allatë. Dhe që ka do të? Vë të rëmë në atëtë lu shëjatin u alëmë ki Suleiman. Dhe i ndoqën atër që e lezonin shëjtanët në kohën e mbretërisë të Suleimanit. Jahudit njëhën si populli që mas shumë t'i merën me sihër, me magjinë. Ata ja këthin shminën për një mbërit Allahot dhe Allahu i sprovoj që merëshim me shëjtanë. Me shëjtanë, se si që dinë, se kjo pak duhet më shpjeku për me këtë mirë. Suleimani a.s. komunikon të me gjinët, me kafshët, me shpenzët të dinë. Dhe kjo ishë një për me këtë mirë që Allahu s'pan të lejata, ja kështëdojnë Suleimani a.s. Dhe mas vdekje se Suleimani a.s. u pat mrejtë të Bibrat e Sidrit, Magjistave, edhe i pat vërosën dhe. Mas vdekje se dikush për shëjtan me shkoj dhe ju folke në vërshë e rëgjitë, disa dhe të rëgjitë. A dojmë të gjemi sekretin se qysh ka komuniku Suleimani me e gjinat dhe me kafshët. Thënë, filan vendi i kol Bibrat, a Suleimani a.s. nuk vëbron të në magjinë, po atë e ishte mëgjizën. Dhe ata e mërën atër libra dhe fërën të merën me sihër, ka e këtu që në sërë. Dhe sot e kse dite, krishterët e janë ti, besendit Suleiman, e lesë janë me magjinë, ka mujtë mi kontrolu i gjinët të dhe kafshët. Pra ndethe dhe da usë manë më të një grupë prej janë tive, ja këthej shminë në libri të albaut.
dhe u bon kurson se zdi për gjamë. Qa pa më si rezultat, bo të tëbë u në atë të lu shëjatin u ala mulki Suleiman, dhe ndoqen atë që e gëndzon të shëjtani, në kohën e në mbretërinë e sëmanë. Këtë Allah, wa ma kafara Suleiman, wa lakin në shëjatin e kafaru, ju alimu në nëse sihër, Suleimani s'ka bo kufër, po shëjtanët kanë bo kufër, sepse ata u amësoni njërë të sihër. E shëtë, në vëllë edhe në për firma që i kanë bërë të jemi musliman, për së në në nësane, për atjesin si majestat. A nuk është e përtejnë, ajo është në Republikë e Zotë. Që do me thamë se Jahudit nuk e një të gjumë për nga meri, Allah nuk i sprovoj që të mjerë me sikër. Ska neutral, neutral nuk mund është me qëndru. Nuk mund është me qëndru i bje, nuk ka pushim. Ja të me bërë mirë, ja një automatikisht të bërë. Edhe kur ne, andaj kur ndavesh edhe medito diçka që të bënë hajtë. Medito për rahmetin Allah, për begatit Allah, për mirat Allah, për fikrin, për madhështin, për namazin. Mendo diçka me bërë mirë. Se për bëgjit një me mendu diçka kecë. A në shumë një rëtim se gjinave, ka mundësi një bërë njerën e mene, dhe gjurë dhe me trufë. Vesh me mendu keqë për dikan, dhe në vesh me mendu keqë për dikan, është gjinave ma. Fëtë Allah, sotë, fe i da farat të thanë sëmë, kur lirohesh në një obligim, kur ta kryesh një obligim, përvesh i krahë për tjetër. Mosë në nërë. A dhe një petë e parë shurekë. Shurekë të papi, një dit, doli me ecë. Edhe kur i pon disa njës që njëftaj të lujt në ditë qa. Thotë, qka është për në një? Thot, i keni kry se të ta njerës ishin do një roba qepë, se cilë ishin punu deri në ditën e si për sot, pa që një ditë për para bajramët, kishin punu këshin qepë njerës për te isha, edhe pasan e më liru. Pa të kryta në ditë tash, jemi të kështu të nejtë kotë, i klirë. Thot, shorej, e në bau, a ka thonë, kur ta krysh një punët, e dhe i masan e shkome në vëndë dhejtë, mos banë për gjonë në të hajtë, apo ka thonë, ta jema farot të thonë sot, që të krysh një punë njëse një punë tjetër. Wa ina rabdik e farra. Dhe synoje ato që është e Zotë i vitë, pjesa e fundit a jetë, a jetë i fundit. Dhe ti kime punu, kime farë, kime dalë në mas natë. Dikush dhe ma e dhejë se që se mëzë natë. Dikush dhe dalë në televizor, dikush në radio. Dikush dhe japën, dhe të imoje, mirë, kur mi herë zemra, mos të të shkoje, që të përfitosh diçka nga punë të mira që ti bëve dhe tjetë. Nëse dikush këllëton në desë, nëse dikush falët, nëse dikush algjegjarë, nëse dikush njëmon të fukaratë, për me e lartru dikush, për me ardit dikush, dhe me thamë, aje e ka prish një jetë. Tha, kjo është një gjendje shumë keqe e rogët. Mos sino asë kënë tjetër përveç ato që është ta bërë, së panë bëta. Kjo është si tjetëti i pjotë, që kësa i thënë i khidasë, që kësa i thënë edhe të vekunë, në bështetje vetën të abanë, së panë bëta. Nëse një jetë është, me thamë, përndë një qëllim tjetër, nga puna jote e mirë që e banë, nuk ka për e qëtë besët. Thotë Allah i madhruar në hadith kutsi. Ene edhë në shurëke janë në shqipë, femen ami le amelen, eshër, mek, fi, gajri, të rekë të bua shqipë. Thotë Allah, unë jam maj pa nevojshmë për ortakë. Kretë njerëzit edhe shtetet më të fuqishme kanë nevoj për me bojnë aliancë, kanë nevoj për me bojnë ortakëri. Mi po, i vetëmi, i cilis, s'ka nevoj për asë kanë dështë Allah. Thotë Allah, unë jam më i pa nevojshmë për ortak. Kush e ban një punë, dhe me punën e ti, përveç që do me ban për punë, e ban edhe për dikan tjetë. Unë e la, edhe ata, edhe punën e ti. Nuk e pranon Allah, nësë kanë. Pra ndaj mësohemi që punë të mira, ti bëjmë vetë për hirtë Allah, nësë kanë. Mos shikojmë djathas apo majtës, mos në shkojë media që të përfitojmë diçka për njerëzit. Mos në shkojë media që të përfitojmë diçka për njerëzit dhe nësë një mënirë, fale namazin, vezo Kur'anin, bandikër, jo me thamë, për që e, a mi shesit,
e shikoj njërin për qëllën të falë namaz. Këtë e kanë zemë se ti e anës të rastë të pekëm, e kanë të gjumë dhe për Hazanarë, me dinë. Edhe të kushë që thonë, masha Allah dhe këshive, sa ka dalë, sa mire falë namaz. Edhe ki i njën për që është namaz. E njën modet, nëse e sëna të do fila nesë. I thotë këshive, të ishtë anë të kalëzusë dhe i njëmë të malë sëtë Ramazan. Jam të agjeru se se po namaz. Namazin po se po mi, a në plus edhe jam agjerushi. Nëse që kështu, nëse që kësi, në thonë kësari dhe një zemër e cilë e nëzikjo zemër e devijum. Një zemër e cilë në adhurimet e saj ka dalë prej binave. Se adhurimi të nësën që ti t'i kthejë shalat. Me namaz, me agjerim, me punë të mirë. Bile shumë për punëve të mirë a punë të tare, në thamë njerë i banë të shvjetet. I banë dhe në thamë shef, Imam Maliku, Rahimahullahu Teala, në Ramazan i ka nalë dërësët dhe ka lezu Kur'an shumë, së është mujë Kur'anit. Kër ka një të kush taj, në thamë e kam lumë Musafin, e kam lumë në një sejallë. Mas me thonë njerë, mashallah dhe s'ka i dhe shumë Kur'an i bidore ki. Prandaj, synoje atër që është Allahu Subhanahu wa Taala. Se vallahi, Allahu Subhanahu wa Taala të pagun në ta. Të pagun në dunja dhe në mërët. Ka në thonë ti, nëse sinqerisht i banë punë të mira për Allahu Subhanahu wa Taala, Allahu qysh në dunja ka me të gëzu që njerëzit kanë me përmejt për mirë. Njerëzit kanë me të lartëru. Ama ti nuk duesh me sinu ato që është e njerëzit. Kjo arrijet vetëm nëse e sinu ato që është Allahu Subhanahu wa Taala. Nëse e bash iftijaç, se vendem. Iftijaç, është arabisht, iftijaç. Nëse bash në vetar, për ato që është Allahu, jo për ato që është të njerëzit. Allahu Subhanahu wa Taala në mundësot, që mas kret i badeteve, nisim i badete tjere. Vetë mos ndalën i sa adhuruar, Allahu me madhuruar, të njësa të atakojnë atë. Une me ka që përfundoj, shihime me lejnë e Zotit në tarme, të të mundohemi që me mbajtë në këtë gjami, dhe e së e kore. Allahu me shpër të dhefët, Allahu me forcovë në rrugët e ti. Walhamdulillahi, Rabbil Alamin.